Përshëndetje nga shkolla Udha e Shkronjave. Unë jam Artur Shkurti, në këtë regjistrim do të lexoj Lahutën e Malësisë, kënga e 14 te ura e Rzhanicës. Gjergj Fishta. Sot është data 30 nëntor 2025. Kangë e katërmbëdhjetët. Te ura e Rzhanicës. Riza Pasha del n'kala, Madhi Zot se shka me pa. Forta n'djegull paska ra n'at Rzhanicë nën Podgoricë. S'ka me ngjat e do t'bjerë shi. Haznë e madhe për Bulqi. Tungjatjetat, i thotë myftia, s'ka ra n'djeglla ka Malësia, ka Rzhanica e Podgorica, por asht çue tymi i barotit, djelmt e Grudës e Lekët e Hotit kah luftojnë me Mal t'Zi, qi ka dyndun top e ushtri me hi brenda n'Malësi, Mark Milani na u ka pri. Po sot nadje kur ka ague Mark Milani i trim drague tue i hyp gjogut n'pullat shkrue Buri Zanën ai ka urdhnue Bje Burisë e t'dal ushtria edhe t'niset kah Malësia Krisi lodra edhe Bujria edhe n'kam ja bani ushtria e u rreshtue për fushë t'mejdanit para kalit t'Mark Milanit. Atëherë Marku zu mbi kalë. Pa ndigjone o djelm nji fjalë, sot Malësi ne kem me dalë, pse e dau Rusia n'pleq t'Berlinës me ju lshue knjazit Cetinës Hot e Grudë Plavë e Guci. E na sot që jem shtrëngue këto male me i pushtue. Por se shka, një punë po e drue, se pa gjak nuk kanë me u lëshue. Pra, të gatohi me qëndrue, pse kem luftë me trima rrfe, t'cillët për atme edhe për fe e bajnë dekën si me le. Por në kjoshi o djelmt e mi, të bijtë e atyneve qi n'Mal t'Zi kanë ruejt fe, kanë ruejt liri, tue luftue sy shqypet leta n'krepat tonë për sa qind vjeta, A ju mrapa n'Hot do të mrrini, Malësisë mbrenda do t'i hini, do ta ngulni n'Hot bajrakun, do ta zbardhni Karadakun. Ura djelmt e udha asht e mara, përse fati na hec para. Kështu tha Marku e ra Bujria, edhe u nis për Hot ushtria. Eh moj Zanë ty të kjosha true, a thue din ti me m'kallzue se sa ushtarë ka Mark Milani, se si ja quen vojvodat Zani? Pse s'ta njof asnjë për be. Unë shqyptar, ata janë shkje. Ne na dan një gjak e i fe. N'mni t'Shoshoqit kemi le, kemi ndërmjet një qiell e i dhe. Njajo çeta që ka pri 800 pushkë gjithë djelm të ri, ata janë ljubotinjanë, t'do për t'pamë sa t'duesh me thanë, porse trima t'fortë si Zana, qi kanë lanë pa djelm sa nana, qi kanë ba me kja sa bulla, qi kanë djegë saraje e kulla, qi e kanë zbardhun Karadakun. Kiu inat, por faljau hakun. U ka pri i farë Ceroviqit, derës bujare prej Nikshiqit, kaleshan mustaqezi, thonë asht ora e Malit Zi. 1000 pushkë i çoi Cetina, me një gushë e me krahina, djelm të lehtë si gjeraqina, Vukotiqin këta kanë të parë, burrë i fortë e kuvendar, cilin thonë se knjazi i Malit Zi s'e ndron për sy të ballit. 900 pushkë ka qit Nikshiqi, njaq sa thonë qe Matiniqi. Vojevoda që u ka pri i pat lyp me ra n'Malësi. Matiniq bre djali djallit, djali djallit, tuj ken vetë ti Sokol Malit, po a njëmend paske kujtue se Malësinë ke për ta shtrue me 900 e jo ma vetë? Po a kujtove more i shkretë se Malësia ka dalë faret, se nuk bajnë ma djelmt shqiptarët, veçse bajnë do cuca të këqija sa për furka e enemia? Oh ka dalë, sot ka me u pa, n'urë të Rzhanicës kur ke me tra. kur ke për t'ra, se n'malësi nuk lejnë veç gra, kur t'i ndjejë shkina tu e kja. N'kjoft madje për ty gjykue vesh e krye prap n'shpi me i çue, kur t'i ndjesh tu e kja ti shkinat, kur t'i ndjesh tu e na martinat, që u e ua lanë sa nuse t'veja, që u lanë pa marrë sa reja, kah gjëmoshin porsi rrfeja. Vjen ushtria e Malit Zi, porsi reja e zezë me shi, për me shkrepu n'atë malësi. Kah Rrjanica na i ka pri Mark Milani, kapidani, cilit n'Krajla i vojti zani si kah pupla e kah tagani. Por nuk di se çka me ba n'urë t'Rrjanicës kur ka me ra. Ura ngusht e Marku m'kal fort po drue se s'mund dot dal. Deh o Zot që nalt prej qiellit punët e njerëzve i njeh mirëfilli, që e ndërtove kur krijove qiellën t'nalt e tokën t'gjanë, t'bijtë e robit sa me i zanë, pa nevojë me ndesh m'shoshojnë kur për s'teprit mos lakmojnë. S'di Shqypnia se shka bani që e ka msy sot Mark Milani e me topa e me novica po rreh dromin kah Rrjanica? Ti qi t'ligshtit ja njeh dorën për mjedis qi kput mizoren shpatë ngadhnjyese n'grusht tradhtarit njitja dorën sot shqyptarit edhe anmikun shtroja para që përbluen kështu punë t'pamara. Kur m'Rrjanicë na vojt ushtria, aty krisi prap buria, edhe u ndalën me pushtue Mark Milani trim drague, merr turbin del me shikjue. Madhi Zot, se shka do t'jetë, n'atë ballë ure, n'atë përpjetë? A janë orla ja sokola? Nuk janë orla, as s'janë sokola, shka nëpër sy po shef turbis, porse janë lekët e malësisë, Halil Haka e Palok Gjoka, me Izet djelm që s'ti ka toka, këtu Çun Mula edhe i ka çue, pushkën sot me ta fillue. Palok Gjoka i forti djalë po çon dorën ban kryq n'ballë Madhi Zot ty t'kjosha falë se shumë shkjau na paska dalë krushqt e knjazit Malit Zi për me marrë vashën malësi por s'di shejn kuj ja ka çue pasha armët s'ke me ja lshue s'mund e vem na sot kanu me i dhanë vashat pa i fejue Pra të shtrengohi në armë o burra, ta bajmë vorrin nder këta curra, e t'ja nisim knjazit pushkën, t'ja kthejmë krushqit me gjithë krushkën. Për i grusht eshtna pashi Zotin mos t'korisim Gjergj Kastriotin, mos t'korisim na sot Hotin, marrë e vedit mos i lamë, marë Evropa asht çue n'kamë. Krajle mbret kanë dalë me pa si luftojnë shqyptarë e shkja. Ma mirë dek nën dhe me u kja, se për të ligshne me na sha, se për gjallë me ndejë nën shkja. Ne në fjalë s'pat krye Paloka krisi pushka gjimoi toka, aferim, tha Palok Gjoka, po kush qiti në tri tabore? Marka Kola rrfe mizore, Marka Kola i pari qiti e ku qiti aty ja njiti. Vraun Martinet Sulltanit buri zanen Mark Milanit. Më Marku n'fill ai ke shtrëngue për me e marrë s'ish ken gjykue, dekun n'tokra buri zana, kur qe krisnë Izet Shejshana. 20 huta ranë batare, njaq rrëfeja n'dorë shqiptare. M'kam ni djelm sa i punoi zani, atë botë krisi Mark Milani, pse na ra për zon malësia. Trup në kam ja bani ushtria, krisi topi dhe novica, gjymoi cemi u dridh Zhranica. Ku, ku bani zana e malit, ke do të mjes mue pika e djalit, pika e djalit djelmt e Hotit njata nipat e Kastriotit. Ah Çun Mula kjo shizi ke na i bore djelmt e ri, tu i zanë pritat Malit Zi. Heshtu zanë me atë vetull malit, nuk po t'jetë jo pika e djalit. Pika e djalit lekët e Hotit përse nipave të Kastriotit kur t'jen lidhë me besë të Zotit s'ka shka u banë flakë e barotit. Por t'gajresin me qindrue, pse edhe n'kjoft për ta gjykue me dhanë jetën tue luftue, ka me dalë kush me i pague, çuni ngjat u ka qillue. Po sa krisi te Rrozhanica këndej Martina andej Novica n'hod e n'grud u dha kushtrimi e si dirgjet bjeshkës thellimi tue vetue tue gjymue shi e breshën tue dikue njashtu ra n'Rrozhanicë malësia n'atë Logzanësh ku tradhtia do t'poshnohej Malit Zi E si prue kur t'bjerë shi turbull bjeshkve tue shungllue, landë e gurë tue rrukullue, ura t'merr që t'gjej përpara ethen ledhet për në ara, bulkut ngratë zemrën tue ja tha, njashtu n'luftë malësia ra. Aman o Zot, aman Zot se shka me pa, kërset topi pa ja da, rreh Martina si bubullima, rreh Novica ushton Rrozhanica, çohet tymi gja nuk shifet, përbri shoqi nuk mund t'njifet. Ah ju orla e korba t'zi, sa shumë puna ka mu mbi, qysh se trimi m'trim ka ra, pa pasterm nuk kanë mu da. Mase i nan po ka me kja, mase i nuse e vej do t'mbes, mase i çik pa dhan do t'jes, mase i çik do t'jes pa dhan, përse djelm që i patën zanë n'atë Rrozhanicë secili i muer ka një vashë e u ba dhanuer, muer ka i plume n'krahanuer. Por lum kush des për dhe të parve si asht tue dek rodi shqiptarve. Pra, mos kjaj, moj nana e Colit, pse t'met djali ai farë Sokolit, pse t'met djali tue luftue, ai n'punë t'ligë nuk pat qëllue, por qëlloi me trima rfe tue luftue për atme e fe. Nuk ka dekun, por ka le, jo se pak pa dhanun jetën Coli mirë na pagoi veten. Vrau dy shkje, dy djelm si zana, t'vesh e t'mbath si kapidana, njani Krista e tjetri Rista. Por t'kjaj shkina t'kecetina, Matiniqin cillën e kputi, Gjeto Marko zemër nguti. Veç se shka ma fort se gjetja, ket qyqar thom e vrau veshtja, pse çe prunit ke Razhnica e me topa e me novica? A dro tokën pat për t'da që ja la këtij baba shkja? Ç'po ban zana n'mal tue kja, mjera tringa për njaq vlla, mjera tringa për vlla t'vet, qi n'Razhnicë ajo sot i mbet, pa pas motër me i ndej ngjet? Pa pas motër që me u ankue, varrët e shtatit me ja pajtue. Po Nik Daka i va cubakut lule djalit prej zamakut, dy tri herë i ra mustakut, e si ari që vathës tue ra, kje varue, por jo krejt vra. Vjen ma fort ai tu turbue e tremb vathi s'jet pa u lshue, njashtu Nika ju vra djalë, msyni uren për me dal, për me dal me ra n'ushtri, thue se gjallë don me i përpi. Por e prin me dy novica, me dy plume për nën cica, e bane dekun ke Rzhanica. Shka ka thanë njaj Halil Dhaka, Bini djelm se mbet Nik Daka, bini lek, bini malcor, trima brend me dorë me dorë. Edhe asht çue në kam Halili zjerr tagan rrfe prej qielli e jurish ka marr i urë borë si bisha në kallnduer e dynd gruda s'cillës zani lark i vojt për kah tagani u dynd hoti cillit zoti i nihmon për kah hak zoti e si rreshmja s'nalt i lshue bjen te poshtë tu shungllue krepa e gurë tue rrokullue tue rrxue landë e tue rrxue shpia Kah do t'i kalojë duhia. Njashtu n'cem djelmia delmnia ra, ra djelmnia n'luftë tuj nga. Djelmt e grudës ai porsi zana, djelmt e hotit si lumnana, si lumnana që po i ka, kush i urë e kush nëpër va, njani zhyt e tjetri m'not, gjithë m'at anë o i madhi Zot. Po dy proje prej dy kulmesh, ndryshej nuk përpiqen shkulmesh, kur t'ken hasun grykë t'ndoj malit për me u lshue mandej gjatë zjallit, gjatë zallit. Nëpër ara e fusha t'gjana, Tur dy ushtri ahi me tagana, si u përpoqën ka Rzhanica. Heshti ushta edhe novica, u përzien kësula e kapica, flakuruen kaptina e koka, shku moj gjaku, bumbloi toka. Ah moj stoke e zeza loke, del një herë n'atë vetull malit, për në paç n'ushtri far djalit. Del o e shkretë një herë me pa, pse po drue që ngusht t'ka ra. Ke trullue prej gospodarit, u ndesh sot me rod shqyptarit. Kqyri shkjet që kanë met shyt, a mos t'jet njaj djali yt? Njaj Jovani, ja Stojani, njaj Nikiqi, ja Radiqi, njehi vetë mori Kercune, veçse e ke besa do punë, pse 50 kanë mbet pa hund, njaq kanë mbetur pa radake, mjera nanë karadake. Por ç'asht cemi tuj gjëmue, por ç'asht mali tuj u shtue, po ça fusha tuj këcye, Mark Milani, Mark Milani thonë u thye. Mark Milan bre djali i djalit, s'i ke njofti lekët e malit, pse kur rubla n'fushë t'mejdanit, s'ua topit tefin taganit, atje kurrë një aster s'bani, as Nikolla as Mark Milani. Por ndaç gjallë n'Cetinë me shkue duen preh kamët e me shpejtue, pse pat thanë një mjekër bardhë, kamët e lehta e faqja bardhë. Hiku Marku, hiku ushtria, urra m'shpinë ju lshue malësia, mjeri mbrami lumi pari, pse këzu për vrap shqiptari, kurrë n'Malzi ma s'kthej qyqari. Bre nuk di se kje tu ba Bre nuk di se ç'kje tu ba T'kenke dit ofshe edhe me pa Po ra nata e lufta u da Hiku shkjau sa mujt me nga E n'Rzhanicë malësia ra Zuni pritat për gjithva Pse thon shkjau se besë nuk ka. Eh moj zanë ty t'kjo shatrue A thue i ment A m'duket mue Se ata ushtarët e Gjergj Kastriotit Ndryshe n'luftë nuk bijshin motit Veç si bien shqiptarët e sotit Kur t'jen lidhë me besë të Zotit? Kënga e 14 Lahuta e Malësisë te ura e Rzhanicës, Gjergj Fishta, sot më 30 nëntor 2025.